Nemeceyse, o sırada bir dişte fırkaksı sonra işte değil o da normal şekilde flayıp bakmış o. Sırada işte işte tam yutru güse çok inabe bu. Kuşu da büyük spor yine şüphe vetim sevmem. Ve muhtemelen de pırka çıkar gün de o sadece sırt me dağıl beni. Deyit me to pak ve me thonu me kaluko bashk. Po normal parasoy kina me hunger de çıkar përmën gjes. Edhe kena me këshu që ka duhet me bo të jetër sen që po, para se me shku me pregatit që ka, dhe isha me thonë që më smaru e t'ju. Ok, tash sa bisedova me motrën tem edhe vendosëm që për më gjithë për t'uina di që ka matë lejt, për që ta vendosëm e bu një smoothie bubble, që dhe më thonë janë pem të përzime, në grime me qumsh di që ka, për ato tash kam ju të regua, edhe po, kështu. Vynë qumsh të pak, tana na vyn do vishnje në ngrime, banone në ngrime, gjithashtu edhe babi kish ble do kumla në ngrime, përshka qka këta është ti përdori edhe ti provoj se që shka më bunë që fëse ishtoj edhe këtu. Tana për mi mënum, për mi kena me përdor do granola, do thora në dryshme si qia dhe një por, kafta për momentin nuk përmë kujto që shu feshin këtu i vëshqip edhe peanut butter ose në gjalp kikiriko. Kallu se so ekstra është motra jam. Që tu shkajni tu i po, që tu jam pregatitjet e motrës të më të voglë. Ta shpe bëm të këtë reklamën për parfem. Dhe më të këtë kry. Tash më se bënë më motërën të më gati, më në fund është kua që dhune më po gati pak. Tëna më du të me njësë këta ka dalë me dollë, se u bura 5 diqka. Thank you.
si umrlenu mi je, pak se imaš pema pojerina. Da. Tak, nam će ići pet biskuten. Osjeća me razačim po dokadu. Celem to dane me more vidite. Oće poprovanje, već to. Mi je iz koje kraja mam čuna, što me bo znači to je kušim kjut ta što me baru dite normal će kjena kofe tani me vejte i mura dhe nikaks e gjus një hom form dzemrës edhe një qështë një gjus kjo është me vishnje këto keksa Nuk e dim duke ti kam do video nëse mui mi gjejt Ata e kam minu si pjesë qësoj videos që kam e botani Edhe normal që kam e lojk Shikimin video tira.